Valla shef lopa që je, fort hajvani, po te a ki me dhe shef. Thuje një numër prej njëshit deri në 100.000. Prej Numri e njëshit deri 100.000. Thuje një numër, zgjedhë një numër. Mirë, njoni 20 metra, njoni 22, njoni 23, qështu. E te? Unë e veç 2 metra, shef. A din që kena pas me dalë, më la pa ta në shopping, 100 herë të këmë, mos e vana, mos e vana, te si dhe s'din më këti mo. Nuk di qysh m'ja bo me ti, nuk shkon më këta. Të dojna përgjigj. Jo, se ho me mish. Ha? Ja me mish për hajshëm. A e hanë me mish ose e hanë me mish? Po me mish, me mish. Po një shkon me rri dy me mish. A mi porë të shef. Më ka gjuall ti dy herë qëtë. Pse më re? No, mos ma thua shef. 5.000 ko. U be 5.000 për një vjetë? A kina i kongë që të shti me kojt që të mërzit anaj? A ka diçka ti që i dhim shumë të? Po më në shef.